Todashon zanas, yakoyemi, persari bashk, namasimin eradas. Temae sotme, dotajet, daloim dai foliet, dhe përcaktojmë lojin e tyre. Këtë mësim, ju do të gjeni në faqen 207 të librit tuaj. Le të shohim fillimisht një tekst të shkurtër dhe diskutojmë rreth fjalëve të përdorura në të. Janë pikërisht fjalë që emërtojnë veprimet e kryera nga folja. Tregojmë tipare të këtyre veprimeve. Papritur, një grup fëmijësh atje poshtë, në mes të lëndinës, ja kishin marrë këngës lehtë. Tingujt e këngës e vinin gëzueshëm dhe po më pëlqenin shumë. Herëherë, zëra dëgjoheshin më dobët e herëherë furishëm. Ato tinguj po më vinin barë e po më kënaqnin shpirtin. Aty për aty ja mora edhe unë këngës, pse të mos këndoja, kur këndo njeriu, kur je i lumtur, kënga del kurdo herë, krejt lirshëm e vetvetiu. Diskutojmë rreth fjalëve, papritur, atje poshtë, lehtë, gëzueshëm, herëherë, furishëm e kështu me radhë. Çfarë janë këto fjalë? Këto fjalë janë pikërisht ndaj folje. Ndaj folja është pjesë e pandryshueshme e ligjëratës, që emërton një tipar të veprimit atë gjendjes, rrethanat në të cilat vërtetohet ky veprim, ose tregon shkallën e një cilësie atë një rrethane. Ajo tregon kohën, vendin, mënyrën, shkakun, qëllimin dhe sasin. Me qenë se ndaj foljet emërtojmë një tipar, nuk duhen ngatruar me mbi emrat, sepse ne kemi thënë që edhe mbi emri tregon një tipar, por të emrit që ka përcaktuar. Ndaj kujtes, mos ngatroni ndaj foljet me mbi emrat. Le të ndjekim tani se ku vendosen ndaj foljet në një fjali. Ndaj foljet përdoren pranë një foljeje, pranë një mbiemri, ose pranë një ndaj folje tjetër. Mos bëj kështu. Ishte një fëmijë i edukuar mirë. Kështu dhe mirë janë ndaj folje të përdorura. E para pranë foljes bëj, dhe e dyta, pranë mbiemrit i edukuar. Këtu kemi çiftet mbiemër ndaj folje. Pra, fjalë të njëjta në varësi të vendit që zën në fjali dhe përdorimit të tyre pra, do të kuptojmë nëse është mbiemër ose ndaj folje. Kujdes, ndaj foljet nuk kanë nyje për para. I e shpejtë, shpejt, i nga dalt, nga dalt, e kështu me radhë, bukur, ëmbël, ose ëmbëlsisht, mirë, keq, qartë, shtrembër, fuqishëm. Si do t'i kuptojmë? Si që thash, mbi emrat janë fjalë të ndryshueshme. Mbi emrat lakohen me emrin që përcaktojnë, ose me vete të emërzuar. Ndërsa, ndaj foljet janë fjalë të pandryshueshme, nuk mund të lakohen. Ashtu si edhe mbi emrat, edhe ndaj foljet kanë shkallë.
ndaj folje kohe, kur. Ndaj foljet e kohës tregojnë kohën e kryerjes së një veprimi. Pyetja për të gjetur ato është pikërisht kur, mbrëm, sot, dje. Pas nesër, dikur, për dit, për nat, aty për aty, dit për dit, vit për vit, her her, as një her, kur dhe kur në fjalit pyetse, mot mot, një cop her, e kështu me radhë. Mbrëm pas një film të bukur. Kur mbrëm? Ndaj foljet e vendit shërbejnë për të treguar vendin ku ka ndodhur një veprim i emërtuar nga folja. Ku? Këtu, atje, poshtë, lartë, jashtë, largë, afër, kudo, ngado, tekdo, gjithandej, gjokundi, anemban, kurkund, ku, nga, në fjalit, pyetëse. Unë shkova largë. Largë në këtë rast është një ndajfolje. Kujdes, mos i ngatroni këtë ndajfolje me para fjalët që zën vend para emrit. Ndajfolje, mënyre. Tregojnë mënyrën e kryerjes së një veprimi. Pyetja për t'i gjetur këtë ndajfolje është si, mirë, keq, trimërisht, bukur, qartë, ëmbël, papritur, me një herë, drejt, lehtë, vështirë, thjesht, mbar, gëzueshëm, mendueshëm, natyrshëm, thellë. Ai friste bukur, bukur në këtë fjali është ndajfolje. Kujdes pra, mos e ngatroni me mbiemrin, ai djalë është i bukur. I bukur është mbiemër. Ai flet bukur, ai shkruan bukur, është ndajfolje. Ndajfoljet e sasisë. Gjenden me anë të pyetjes sa? Pak, shumë, tepër, përse tepërmi, më, kaq, jashtëzakonisht, gjatë, fort, forte më fort, një herë, dy herë, një fish, dy fish, e tjerë. Ai foli shumë. Sa foli shumë? Ndaj folja shumë, plotëson në kuptim foljen, foli. Ndaj folje shkaku, me anë të cilave tregojmë a pyesim për shkakun e kryerjes së një veprimi. Pse? Si ndaj folje shkaku, përdoren edhe prandaj e barabart për këtë shkak dhe andaj e barabart për këtë arsye. Pse erdhe vonë? Ndaj foljet qëllimit shërbejnë për të pyetur për qëllimin e kryerjes së një veprimi. Përse? Për këtë qëllim. Përse ke ardhur? Tani, e le të kalojmë në ushtrimet e këtij mësimi. Kthejmë njohurit tona në aftësi. Gjej dhe nënviza ndaj foljet në fjalit e më poshtme. Kujdes me shënimin që do gjeni dhe në libër. Zakonisht ndaj foljet që ndrojnë pranë një foljeje, një mbiemri ose pranë një ndaj folje tjetër. I shkruani këto ndajfolje
në fletorën tuaj dhe më pas shënoni anash pyetjen dhe llojin e ndajfoljes. Kjo pra është edhe kërkesa për ushtrimin 2. Sa foli gjatë ndaj folje sasie. Këto dy ushtrime mund t'i bëni edhe në formën e një tabele me tri kolona, ndaj folja, pyetja dhe lloj i ndaj foljes. Si të keni mbaruar me dy ushtrimet e para, do të vazhdoni me plotësimin e vendeve bosh në ushtrimin 3. Ju janë dhënë ndaj foljet sa tepër qartë, papritur, herëherë dhe ju do t'i plotësoni në fjalin e duhur. E tani, kalojmë në detyrën e shtëpisë. Ju do të shkruani nga dy fjali për secilin lloj të ndaj foljeve. Kujdes, ndaj folja mund të vendoset edhe në fillim të fjalisë. Rendi i saj në fjali nuk është gjithmonë i ngulitur. E tani, nuk më mbetet gjë tjetër, veç se t'ju uroj punë të mbarë. E normalisht që falenderoj për përkushtimin që keni treguar e vazhdoni të tregoni gjatë kësaj periudhe. Miru takofshim në shkollë.